Ka marrë vesh që pas ke djal ti me atë që je martu. Më kanë thonë se emrin tim djalit tand ja pas ke vnu. Je martu e jo martu. Fati jon që ka kështu. Jam babab e je banan. Po thehesh, po thehesh. O, losa. Jo, për ta vlu edhe ti. Allo, që ka pak? Që e ka bën? Po po nej, po fsi. Ha? Po fsi kerën. Qysh po fshi kerën? Kush tha me fshi kerën? Fsi e këna, e këna bogën edhe o, ketë e këna lo me dafur. Që, a pëse po vizdan? Pse? O, e ka blenë që to pe atina të zokët, e citë këtë, ko e pik me këto, mos më ra ujë, s'rren ujë këtë. Që amik. Qa po thu bre burr? O, bu, me citë që to, që të, e logë, va, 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 e si në kje në këtë. Edhe që të mo, ujë në rrenë që të. Ko besi nuk e. O, gafur! Që da fu, po se, më po fulë, se po ka zej ty? Poja, poja, s'ka. A, me... Je shef, Se ti, a je mirë? mirë faleminderit. A e lose? Bajrami shef. Hajt pas aty, më pra, hajt Bajram, jo, majmon. A, pa, se Atë aty më po, nej pa. baklava shef. Pa, pa, unë më da. Për hajt Pa, dëshprim. Jo, s'm ka punu se s'ha heq baklavën. Unë si vjet jem rusheve gjys baklave, hongra se unë po më shkon sheqeri 24. Qyrë gjysë baklave. Po, dëse tjera here hasha ka një tepsi e kësaj here o desht me moj dietve gjys baklave hongra. Gjysë baklave kështu? Jo, jo, gjys tepsie. Ua, lup, he! Se shef mu ma ka ona. Nona i ka, me nxi që e ka qiti ka shkep kejt pete. A, bë, mi baklava nona tina. Baklavën vret zotit. Ua, ra, ra, si sholla plos të hongër, se sa kam interesant, po qa ka bën që këtë djallë, ka lëzem qëtë? O, shef një me e këna bleni farë sprej shumë të mirë. Që, që, që sa mi, që? Që to qëta? Ah, E kena, jo, jo, kështu e kena porosit një palet, kjo thirrën mbrojtja ceramike, shef. Mbrojtje ceramike? Po, më në shef. Po ka fër. Po kjo nuk ka keramike, o vlo, kjo kerë, që e të thonë mbrojtje keramike. Po, pe di, më në shef, po qashtu pi thëshin, qashtu po thërë, ke kjo Që farë e ka sprej. po për ti djallë? o, ku, mos më të loga dhe kja. Kerë i fshije! Po, A ne, ane, ane. dëshprim, a ne. O, kja, ko, si. Di, më në shef, po qashtu po thërë, ke kjo farë sprej, mbrojtja ceramike kish emnin. Qysh, mbrojtje ceramike për kerë? Po, për kerë. E për çka kishe ata? Mas pori, shef, e lon kerrin mirë, krejt, tak. Po, Edhe e merr që ta mbrojtjen ceramike që të sprejnë, e lëfshin kerrin, trak, tak, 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 krejt ta na unë, edhe asë një pikë ujë s'ta mon kerri mo. qysh. Këtu për mija, Po, hiq. shonë sa s'ko. Apo don me ta demonstru, shef? Shonë sa s'ko, unë edhe në internet i kom po rana që kjo mos minaj tu i kerrit është e pamundur. E, Jo, që ranë, si. Të shprim, shkon beri aty, shkon beri ujnë. Që pet në mënët, që të? Shef, na ta dëshmojmë, na nuk folëm pa fakte. Valla, i rrin një pikë ujë që të është keni morre. Po. Që dura. Ku e morë këtë pas sprej? E kena porosit pi të zakit një palet. Një palet, Po, më në shef. pa e testu, pa e provu heq. Po, se i shumë i mirë. E qyre ma është i mirë, po. Valla, i rrin ujëve s'ka hongër drejt. Ja pagujtë pse. Që, se? Që, da fu? Ama një shishe. Që, a, Hajde, A vëdon me provu? hajde të të këshyra Jo, për rrin. 2, 3. Qitja tjetre? që, tjetë? Qëshe. As një, a, a pse, qëre? As një pikë se ka. Qko, e, që ujë? Që i një mërë të thonë? Po, qko me ujë, na bë mirë, po ka të na që, a po rënë ujë? Që edhe Qe? një herë, shef, se ti s'beson. Që? Po zëtë e një budol ju. Jo. Se mërë shef, Qysh mërë pse? Po ku keni po ju minajt shishe me ujë në hau bre? ata qashtu na thanë, shef. A keni provu me shel shishe një me atë ujën? Po jo, në ka thonë të zogë, nuk po me tjera ato hec. Qy nuk po me qitë? Po nuk po me tjera të zogë, ka thonë, veç me blejtë të te, me qitë të, edhe me shku atë. Ja pagujtëm na, një palet. Kujnë e pagujt bre? Të zakit ja dhanë parët e pagujtëm. E kuj mërë paret? Në arkë mërë A shef. në okë këna më po. Që dhe në arkë bre? Në okë zyre që të mena. Në arkë në zyre po thot. Zyra tema? Po, më në shef. Që shë qilë të orgë, kuj mërë qelë që ato vlo? Jo, qeli shkon. Ha? Jo, unë e kom qeli me. Që e një bërë ato përzi, kuj kini marrë paret? Nok, nok, e këna mo me në më se? Orkë tem zyra aty. Po, më në shef. Që shë qelë të ato? Me qelca. Kuj mërë më të qelë që atë? Të zjagone mi ka dhonë se. Të zjagone? Po. Po pa e myt me dorë tem nuk e lo, po ku gëzë më remi të dhonë qelë të orkës tem? Ja, ja, keq senet. Bika! A me, mos me porosit mo? Edhe qelësat e mështerive e ka dhonë, ej. A mos me porosit mo, shef kësja? Po qarë porosit me, sa pare keni pagu ato? 374 euro. 374 euro. Po pasha shpirt e nësë, 3 vjetë keni me punu pa pare për qato. Kam jam nalë, qetë, të më qetë. E pse po thu s'ban kjo shefa? Po qysh më s'ba, po ku ke po ti cilit kërë rrinë, shishe me ujë për mi, jo e lëp. A e tha që ashtu e si rrin asnjë pikë ujë na e porositëm një palet. Herë më rrijet tash atje se shkaj. Ashtu me nxjerr tipi si të otë. O, e, nale, nale. Qysh Ah, të me dolet e po, po mas. Koli. Ah, Qysh, qysh të me kësi, qëri pikat ta rritë. E mësova shef. Të ta ta dhip, shasprin ta dhip. E Aha. mësova shef. Po, dhe po. O kry. Aha. Po, bre zotnite, Vista servisin, Prishtinë jam. Okej. Në rregull. Faleminderit. Kala mirë. Ciao, ciao. O, mjeshter! O, mjeshter! Kërkos. O, mirë dita! Përshëndetje i nderuam. Përshëndetje. Si je? A je mirë? Mirë, qysh jeni jo? Valla mirë që veç sa mrrina. Dhe dita. Hello. Këtë dëshprimi shok i mirë. jem. Po e baromi. O, për aj pa që dhe ty të A koftë. pas faleminderit, hello. Mirë, faleminderit. Ajde, për çka dole? Kom dol bre që i diçka nuk e kam mirë. Servisin mja bo kerrit, ha? Po, po, po. Po, po, na bash për qitë punë jemi jeshtër që atë ke nevojë, Po, shtim normal servis. pse... Ta ndroj me ule, me filtera, me keq atë ke nevojë. Qëre, në të Zvicrës, e dimi ku i bimi makinat numër 1, dihet e Vista Servis. Bravo, shumë mirë. Po, krima vete. Ku po të njënë ty? Unë këto punoj, po dhe unë po më duket që po të një ty dikon. Mua? Po, a, mos je këngëtar ti. Po. Marak jam me ngu muzika na kënan pak Po, a? një kongë. Një kajnga? Hajde veshina mrena se këto po na rrug fryma dhe na kënan një E. kongë. Hajde me knuka. Hajde, ta qesë më një ujë. Aj, aj. Ullë që të në Po, mes, faleminderit shumë. Për respekt. qysh kalove rrugës, Ej, mirë, faleminderit, mirë. ti në Zvicëria, Po në Zvicër, qysh po kalon atje, me punë. edhe unë jam konë Zvicër. Po, a? Shka s'kish Zvicër mërë atje, unë ku menu si të naqi është. E, qka po punon atje? Këmija, si. Une, une kam një firmën e bashtelës. Po, Po, po tani të mi shumë kam. mirë. I pas ke syzat e mira. Ca u bë stella ta fër, se ti e naqën të den. Qka po thot? Ca Po u bë thot, stella? shka u bo shtella. A, ndërtimtari, shtëpia, banesa ndreqme. Ku në neste, në Sfia Banesa? Se, s- Atje po punojshin kretë burr, po shkoj ke Po, po. puna mirë. A, po kënan ti edhe po kënana? po, këngëtar jam. Qysh po të shkon? Shumë. Po të njoh, thane, desha që të kum po. A kënën të ja? Sa interesant. Ej, pse më rezat unë jam magneti budallëve? Po, po, këngëtar jam. Po se, se po thu mu bëdo? Jo, jo, e, koha, jashtë, vran, po vjen shi, Ku si po be? jashtë për momentin. Po se do. Pse më rezat jam unë A po magneti na kënon budallëve? pak se unë kom qef muzikë fort. Po, me a? mu. Kënana një dashni, çfarë E dush. më rezat, e më rezat, çka më jo bo këti nga njerëzve? Qa me kaponën? Hajde. Që kishe po ta mon Kishe po ta mon mikrofonin. mikrofonin. Aj, kukulujta. Hau. Jo, veç kishe po ta mon. Kishe. Po, po. Hajde. Mos ma, ma. Mikrofon, Ana, pa ana, mikrofon. ana. Jo, ky kënon pa mikrofon. Pa mikrofon, unë, mos tani. Anë që mojnë për vete kë kënan. Okej. Ha. Çfarë ka një bëdhan? Çfarë një dashni. Emrin si e thotë ti? Gafur. Me këtë të madhe. E Gafur, e kam një djalë të migjës, krej si ti. Po. Trolt, shkejt. Që keq në kry. Se më në në kur gjasë bona. Po, Apo na këna një konë. Po mara që mi njerë. Hajde që, për Gafurin. Ti që shë thotë emrin? Dëspem. Që ish? Dëspem. Dështim. Pa ki ka ka kiti dështun. Hajde. Po sa më dëstu, më në dëspem e kam emrin. A kam që vishta. Anë, hajde, këna, hajde që Faleminderit. pëngajnë ati. Nale dëshprim një, po thirr një myshteri, nale atë telefonit, Nale, se nale. kena myshteri këtu. Hajde. Që një kajnë për ty. Për ty, për ty, s'kam gjumë në syrë, ke pas në jetë një dashuni. Është mirë? Shumë mirë, po knajshe më Edhe një refren edhe ball. Po Hajde. ma e buda po, e? Masanej. Ma vonë, ma Ma vonë. vonë. Anë. Hajde. Edhe një. Je marrë tu, je marrë tu, tasht mua me ke harum, nuk e di çfarë të vaj, po ty vdekjen unë e du. Ja gonja së martu. Ganja? Unë e kam një femën këtu punon, po ajo së martu, veç kur të martohet me mu, që atëherë ma kënon këtë kongë. Je martu, je martu. Është e mirë Ganja? Po. Sa vjet i ka? Ajo për mu është, pse për vetë? A ne, Ganja, Ganja, e kom pas E, ajo orë me bo servisin. Po, mëre, Ani na këto o sa ullën e mirë e kem edhe me pibën. Sa bëhet atje në Zvicër me ndru Po. servisin, sa bëhet? po, një njëmi, një 1500 frank, po. Si të na ku ka dhe këtu të na njëjtë që shto? Ne e të edhe të na këtu. Po, a? Pa, në mirë pacim. Të jo ka një mishet gjithë 1000 franga. Po, e vërtet është, 1000 frank na kemi Ja, këtu të na dejmë 500, ma shumë s'ke. Edhe ato i kanë hek, tash dejmë 200. Që këtë djali po më duket diçka pak si dyshim pas ka lidhje. Ja, ky shumë djali i mirë, shumë ki jem. Okej, okej. Po në sukë do furit, jam në punoj këto, në kohë sa këto, kë kohë hyqin. Po. Po, unë vi po po punu për këto. Hi, more zap se jam magneti budall unë. O, shef! Qa po të po do se kë muda po? Jo, jo, kurgjë, kurgjë. Koha, koha po bjen shi, në rregull është, mos tani. Më po të lok ty, ti e mena, ti e asë të osi. Që që kjo është shefi? Ah, A e lo se këto po. Që shtyp që ne? përshëndetje nderuar. Përshëndetje. Si ai mirë? Po do ulo shumë. Ofa. A një mirë? Mirë, faleminderit. Jo, jeni mirë. Në rahat? Po. O, Më shef! po më fol. Ti që për mos bëj gore? Ana haca. Si je? Mirë, mirë. Sa i ki punë? Ju ka mundësi pak kështu më largu. Del bre qanej, del bre qanej. Pse është kam pengan në të vërtet? Ana ca të naç. Kush e kjo e ka bërë? Shef kjo orë për Zvicrës këngëtar është, a s'penja? Këngëtar? Po. Ti, besa, të e këshirë, ka shku, kom po, pa djallë ti kënë. Këngëtar, më shef që s'penja. Se lërësini me em në kom problem. Allah lopje qysh më s'penje, me ndër kur t'ishi. Çfarë budall. Me to kutisi sa. Qysh bre që këmë ndërë kur ti që? Po, më shef. Të kanë shtinë shtiraka që ajo, që ajo bo kështë? Po. Ej, unë nuk jam mentar kurtishit, mentar kurtishin e kam kolik. Po, Çka i përzini senet këto? se dhjeti. Cili je ti pro? Unë jam brendi. Brendi doshta me thonë edhe në po s'di qa më Në dënë me. tërë kur ti ishe është i zi, o burë, për të që bjandë, po, në tërë kur ti. Ja e brendi doshta me thonë, po mu pas ka Qa për... qiti puna kësaj, da, qa i edhe? Ë, mja bo xhipit Servisin shef orë me bo të kjerët. Qa me tabela Zvicrës, a? Po. Tabela Që, Zvicrës. që, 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 që shini? Mirë, fa. A një mirë, që keni punë ta Zvicër, bre? Eu, Je eu. punë edhe unë në Zvicër shef. Po me do po. Ne, bre, kom të Zvicër 3 ditë kënajt, po i të mësum lavë. Por në shef. Qa kimi bu servis, a? Krejt komplet du me bo servis. Me filtera, me ke. Krejt, me filtera, me dizne, me kit, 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 kit. A ka ndryshu se në Zvicër atje, Allah i la, që Po, shumë shtrejtësi e madhe A është. është një shtrajtu? Ufa, shumë. Ma shtrejse të na janë atje. Kë, kë benzin si është që më kujta më Po, po, benzin. E, Dizelle nuk e kam marrë kështu. po jebe dizel e thatë, ma të rritë. Era, era një. Ha ka mundësi me pak kështu? Ua, dëshprim! Ha. Çfarë Duhet njeri? bre? Ej, Po, ai më po, po, s'kom rekta. ka juve. Ata bini dëuja, po dënë me Po, pise orë për rrugë. Çka? Sa, sa po bëhet atje servisi për shembull? Ë, i nderuam servisin apo në vend Zvicër 1500 frank. ka shtrejtë, të na që ashtu është. Si të na ka ka. Po, a? Jo, me s'ka ka shtrejtë, kështë kanë lukë që mi me të Ja, nuk është rajtë. Jo, me s'ka. Par zotin, ik më la kapitujt. E, faleminderit E, shumë. Brende, a pja knën edhe shefit pak një kongë se ka qef edhe ki. Se kështu Ti kënoja tallavaki ka qef. Live a? Pijet një eruin, mos e gut. A kënu në kongë të sefet alava? Kujna? Sefet am. Qëtina. A, po, se të një me ato. Po, ki- bafure. Kë ka shef ato, a kë mu? O, po të lut në largama pe qafa që ta. Ne e kënu sefet am, të në kënu sefet në dafurët e, në kongë. Qfar njerëz ishin më Ajt, A më, a më dhe po. Ma më sane. a po na kënën një tallava për shefin? A mund ma kënën prej? Ju në kanë me ngu. A, po në brek, ka një me folë se më keni hymë krymë, ej! A mund ma kënën kjerin pej fellëm deri në ospuk e deri në shisat kjerit. Tallava. Jo, pe knaj edhe tezën tem që e kam one. Edhe s'pon atë rencit mos harra me kënu. Ja, tezën e shefit kënej. Edhe Në kolosovina. më në njëri pa lidhe, pe. Pa Qeni po po A jeni do? more me men mirë? Po këngëtorë, më rëshë këta qatë. Po hani more zotnin e se jam këngëtar, nuk jam une Michael Jackson. Nas kështi me shtrëngu kjerë, Ai, ej, këngëtorë dhe... Kry more po më hepni. Po këtë që këngëtar tash nuk duhet në stop me najt të knu, o vlla, mos e mos e më O kry ta plotësova dëshirën, një refren ta knova, o kry muhabeti ishte, jo shifin, jo tezja, jo halla. Lani ma ta punë. Jo, valla, e kisha pas se fillon me të një, dy tre. Ata kënu, kënu në kongë, kënu. Tallava. Hajde, që se talava? Ja, o tranova në me këta njerëz. Jo, Ja, don më jo mësu që spital. kam një tjetër, jo këtë Qa jam me të këfurin tranu. e kena këtë? Qa kënu edhe? Hajde. Inde, shef, a ka mundësi këto ma largu pse në kry? Bresha që, bresha që. Ball, jam, jo. Po në gëmbë, po mu më mirë që më motor gazetarëve. Ja kënu kë. Se sa pa ta më mëntue, më të Ej, përdisi. a të shka, që po t'jep do pare, i A klan. a më a më të po, hajde s'pak, a më të po. O, larga jo pi këtu i çeku i ki 20 euro. O, pi, ajde, Hajde. A ajde, kënu ma në konë. Shko me rritë Hajde lënë. se, shko, ik, hajde se, larga jo. Lënë që blej, edhe një jogurt me ma mu se jam A në atë je për nga nërë do të kënu të në strejnë. A ne? O, larga. A që po po qa? O, larga ma pi këtu ik. Këno bre në shta he, he. Kupti se. Me një darsëm ty të pash, isharet me sy të A dhash. kënu e zam aty. Kënu, kënu, hajde, hajde, kënu, kënu. A që po sa ko më po, se s'bota më ta citin në zecë, se te pa po s'kënu. Ja, lujta unë që do. Po ko pa që bakshesh me ta si të burë, Bakshesh? po s'ka pas vetat. Hajtë se së gojle. Shtinin gjeporët, Faleminderit. stanin. A ka mundësi edhe ma ik mara këtë tjerë. Hajtë tash! Dëshprim shko, mere qatë të bulën që Çka po bëjna për kjerë në cilët na? Që tash ta bojna na servisin, po... Sa pare, po? po? Pak se do të filtera mi morë ta i haveri. Nuk e kem filtera të, shka ti din qytet pije naj kofe, ta bëj një tel. Faleminderit po. Eh, Na ta ndreqëm krejt ta kjerë. kry, kur të kryjnë natën e të vjen, e merr kjerë në... Veç e kam një lutje që ati djalit që e dhash 20 euro, kur të vi, mos ta shoh këto, në krym ka, Ti s'po ti më kthej më. porët ai. O, ja jap edhe 200 frank veç në të më largohet E, pse. që, ani, okej. Hajde, kalani mirë. Hajde, hajde. O, trakulet, o, të brend. Pa, faleminderit, faleminderit. Ku ku inshallah se ka marrë në farë qeni me më të shky këtë. Servisin Zvicrane. Po, më ta bojna qysh ta bojmë servisin. Ue. Qërja ati rezervorin full Zvicranit. Këtë benzin Zvicrës e këta. Qysh m'ja bo, mare. Ku ka 2.30 të në Zvicër është ta benzin. Hë. O, të zak! O, mare. Të zak! O, o, o gjysë. Ku je, shef? Qëre? Të zonë kush të punu që atje me nëzi angazhua me atë dëshprim ludin. A, të punuje. Po i pasha zotin me të pas lyp, në tokë, në qiell, nuk kisha gjetë ty zotit ka qu këtë. Jo, s'm ka qu kërkush shef mu. O të zak, Ha. po a tham si, si me të pas qu zotin se je Ah. kam duhesh. Miro, kishe të ka qu dikush. Jo dikush. Kime ma kry një farë pune. Ja s'di me punu shef s'di une, mësë më angazha kësi farsene se s'di une shef. O Xhaber, s'ki me punu. Ato ja ki zanot ti që ki me kry një farë. Qa me, me vidh naj sena? I bre, shoguj, A me vidh naj sena? me vidh. Ja, ja, kom lënë atë farë profesioni shef, jo se ma ka ndalu mjeku. Kanë ta ka ndalu bre. Me vidh ma ka ndalu mjeku. Për çka? E dëmshme për shëndetin o shef, tha është, se ti thejnë dure ka unë. Le me sa thet mjeku budallin ata lidhje s'kan allaj le këtë me chat GPT po punojnë. Po burr s'ki me bu kur gjë aty profes. 5 minuta punë i ki o burr, për gjysë pi dojnë. Qa ka o malë shef? Hajde bre që ka mos tani dikush, hajde. Orë një me një kerr Zvicrës. Qa do të m'ja vidh guma ta? Mos, po, një çfarë guma, që që ku me shkuaj pa guma? Aha. Benzinën e Zvicrës e kesh original. Original. O era i vike kur hina në kerr. A e dojmë gjysë shef. Po de, nga di me nxirr me asi farë. E nxiri shef tash i marr haletet unë. Nxirrja ata. Ku o kere shef? Qysh, ta ja hymja tjetër atje. Mos të di nga furri. U bo. Ku ku po kerrin e forte pas ka shef kë? Le ti kerrin benzinin nxirrja. A, pa, pa. Ani bë, sha bëm rri që të mbë, tha shef. Ku me ne? Pa shka maranina ruj se me bo me ardh ma dëmton shëndetin, o shef. Për derë se më duket këfuri me helikopter, këtë me kamera e të na shuin, a na shuin mëre? Jo bre se s'kan kohë me na pa shef, shkani, het. Ani po dal poshtë që atje, si të fishlloj unë ti nalë. Ani nisja fishkllati atë. Nalu vesh pak, Ha? vazhdo, vazhdo, tjetër kush këka. Ua shef, atja lon ja 2 litra në tonë. U po, leja si me ecaj, Ha, palma. a u kry, Po! O kry, shef. Që shef, që shef të na benzin e pas ka pas kë, shef. e poshtë në shë kush. Ik, ik, shef. Edhe si ke që të, o ta, qa mu bre? E unë dresi valokat, s'po ta majka. Është që që u kry. Ha, si shtash dhe djetë të merë kur duhen. O, zotni, Që, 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 që. përshëndetje. Bash me kohë jo. A je mirë? Që ti? Mirë, faleminderit. Ti a je mirë? Që se përfundova? Po, Pa shas. o, a dishka, lum Kosova që i ka që si mjeshër se ti. O, lëmë të edhe na për juve t'joshtit që ju kena se mos me konë ju pasha zotit qes na honë. Faleminderit. Qëre këto janë rruga Po. dyjat, që këto zvynë do të mi gjumë bërlëg, Okej. edhe këto e kanë rru këtë filterin. Shumë mirë. Kuka ka ditë ti që kisht punë të prisht? Jo, jo për be zotin nuk e kam Vetë ditë. sa janë rrësi, shkon të ta përcil, heq. Ku, A di sot ka, a katastrofë. di sot benzinin të harxhit mos me punu që kjo. Ja, jam harxhet ka shumë. Sa të kam barq? Na na, ja, kam qenë A, në këtë haloki. transparent që ulen 10 litra ulen, ja, nga qëre. 5 kjo, 5 kjo. 10 litra. Më të mirë ku është? Hazër e ki që tash në Australi njësë. Faleminderit shumë. Eh. Çeku i ki 400 frank, 350 bëhet. 50 pjeni kafe. O, të rrit nera, faleminderit shumë. Faleminderit. O, mos na lorë zoti pa që si. Gjithashtu. Shumë Gjithashtu. faleminderit. Ajde. Shlirë që tash këti, Faleminderit shumë. nisu ka dush. Përshëndes e nifmi. Për të mirë inshallah. Gjithashtu. Hajde. Ai më nis nisësh, po. Am rrinë se. Ah. Se me këto e se më këto apet. Ku, ku ke muti, ha, s'du m'ja po shirën. Qa më i bo, bre? Ma zotni. Harrove naj sen a? Jo, jo, unë sen s'harrova. Benzini ku është? Kush? E, kush? Benzini more ku a? Po ty nuk ka punë për benzinit, të na benzin nuk qesëm, ullën ta kondru, filterat t'i kallxova keq që të, cili benzin a vlla që e të thonë. O, zotni, unë këtu kom pas benzin n'kerr. Po pe di që ti pa benzin s'ke mujt me ardh këtu, po normal që ke pas benzin, e qa pa thu tash? Po të me thonë që ta ku marzit benzinin, a çka? Shko merru vesh me punëtorët e tu, okej? Edhe mos ma ço zanin. Po Gafur! Gafur! Poja si ka poja. A u lodhe? Qa po thet të burë, qa, ky- qa po thet ky benzin, s'kam benzin këtu. Qa me bo na shef? Na pumpë s'kem këto. Po keni prek naj sen jo, benzinin e kerrit këtina. Ja benzinin se këna prek veç këta filterat e këto që ja kena ndrru. E që që harxhit benzini këtina? Ku e di, o, po na shef e kena hyp aty nalta i harxhit benzin se dhez, ti e din që nal nuk bën me ndresh këto, do të më koni dhez të kerri. Qysh mas ja këna ndrru në këni lomë me, me qarkullua? Po, more kena lonë edhe ato rrotat, a din sa shpejt i sjellën nalt aty harxhit e shef. O, e kanë qitë në dezhalice, e kanë mojtë dhezën, e kanë lonë shpejtësi që me qarkullu. Po, Qashtu do të mos E kur është n'ajër kështu të sill rrota pa prek në tokë, aty so harxhica e sillet ma shpejt. O zot, pse jam magneti budallëve une? Halo! Mag... Qëre she bluetoothin që ka të lidh me satelit atje nas. Ku, ku, zot, ku t'ja rase i ti që ti një. Vëllai që çashtu të pas harxhit benzini se. Që që të ka punë pa ren, më mja qitë 20. O kry, o kry, hajde. Në rregull është, hajde. Ditën e mirë. Hala mirë. Pse kur njerëz keni më bo? Farë mund ti. Sa ka me i bo mërëne benzinin. Ka najt dhezën e ka harxhit. Ja, nërë. E more zot, që më shpefen këta njerëzt. Çka me bo more zot, që të është une? Vetëm benzin, në Zvicra se qes, të Kosovës jone. Që më shpefen këta njerëzt. Ku bre në unë marrë në qovë bre me këtë farë benzine bre kujna me ja shit tash as traktorit si bojke as sen hiq. A që në është i kalon e mishteri këtë. Oh, mira. Që shtët. Bre bre në unë. Po sa o bre benzinja, o 2.30, a 2.50, 60. Sa të blenë, e blenë, mëre. Hajtë se sa gole. Që e ke ladika i Zvicrës, ba. Kjo ka me ble, për pat ja shit s'ka me lanë. Oh. Ha, që e vallaj, që, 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 që. Nal, nale, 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 nale. Hajde mishteri, hajde mishteri. Hajde. Oj, zot, A po do me ble një bes, a, një bes, benzin Zvicre. Prej ka erdhe i nderum ti, a prej qiellit po më dëgjë shtë të? Jana gjithë që të shesëm benzin. Edhe çka po të më pimije? A po do me ble benzin? I kajto? I Zvicrës, që po të shkruan benzin Zvicra 2,30 litra. Po, mare, nuk ka problem, shtine Ma ka pru një djali dojës për ditë lindje. Po, a? Po, Sa pore? 2,30. Sa litra i ka këto? 10 saglam janë. Që ti përmas në gepe, kajde, pse ti ka kështë djali A një jam me paret, pra. Që more paret mi njerë ti jap. Që ku i ki paret? S'po qelë ka mërk. Po ta shti Haj. që të nderë. Shtine që ati dhe me së më falq. Kuku. Qa i ke ba marë s'po qelet? Le që ati Ta për para. qesë që të përpara. Le që ati për para. Ha. Që aty e ki që... Qëto cigaret kuna janë? Jo, jo, cigare. Të mijat janë. Ha. Merre 50 euro pse ka kështë djali mirë, Sa okej? pi vi... A pi vin qa qa? Po, qa që i bim se ka kështë djali mirë. Me të mira, shef. Faleminderit. Që tonë gjithë benzin shes. O kry. Kur të vinë s'ka problem. Faleminderit. Hajde Hajde. me të mira. Kala mirë, qa qa. Hajde kala mirë. E bre, no. E more zot, gjeta une benzin Zvicrës. Baba e më thajke, ma shumë kina fok se sa men. Respekt për babin tim. Alla. A po m'nin? Po. Po bre, po e thirra dy herë, fola me të, s'ka sen për ti po rrejke. Ja, ja, po rrejke, ashtë i qare më rrejti, mi në rrej fjallë mrena 12 minuta. Pritet, ja, ja, pritet më liru, jo me rrejke, i ka më shtrajtu, po çfarë shtrajtuni, s'qare para në ofti s'ka. Bjen, bjen, qysh je? Po. Po, më qysh je? Ja, hiç leq ashtu ti, une, une, kur të thom une, tani flet ti me ta. Hiç mos i bozo. Se, u e di une, veç dy javë, s'bje me prit ma shumë. Anive, mrena dy javëve kjo punë kryhet. Qare s'ka. More që s'ti jep, aj unë ti jepi. So? 300. Qa, qa po thuhet e zë? Je, qa po thuhet e zë? Sa pa ore shestaj? Po, me burë se si jenë ma bënd... Se unë ka orë këtë të zoku i gafurrit, këtë gjabir gjojas, të... Hajtë se flosëm ma vënë, ama më së gëtë ti, sa të mund është më së gëtë. Cili radar? Nuk pa tha më së gëtë me kërë, po më së gëtë me vendës, a i lypë. Hajtë. Ku je shef? Që ti të zakë, që shije? Qa ke pa ore shef 300 euro, 200, Po, me një 300? farë, një po këshyrë me ble, një farë kerri, po shtrajt pjallën ai, pe, po ranë, po atja, nofti, ko më shtrajtu, halo, s'di çka theke, Po thojnë se shef, dizel e ka. Qa pa thojnë? ko mi ra kuvojti. Kush, kuvojti? Kuvojti po thojnë ko mi ra këti tjetrit. Qëli kuvajt bre tash? Nafta ku po shitet të shef. E këta tjerë që janë të bo këta? Ja s'di sen veç thash. U, e që bone ti, a, a hi e ke benzinin? E shita shef benzinin unë. E, E shita benzinin. A, një dhe murra vesh, po mos një nga furri me dëshpërimin se hërë mbojnë. Jam i 10, jam i 5, po më hinë të përgjysë të lajtë. Dikujna e kum shita shef. Kojna, Qa ti të Zvicrës. Qëllit. Që janë nxërën benzinën. Që ti që jam edhe ma? Që ti që ja edhe bre shef ja kum shit. Që që ti ja shita? Po të që ti më shef ja shita. Më të pas ke bo. Pse më re më ta shef? E që i the, ku e ke morë të Thash benzin? ma kam pru për ditëlindje për pis, pis Zvicrë benzin. Po ku ma mos ja koj bre në unën kush bjen benzin për ditëlindje? A, Të na bin shef edhe naft ka njëherë. Se kena Po, traktorë. Po, hurë në pas ke boj, ko me dyshu tash me njëherë si na ja këna vidh, na ja këna shi. Unë nuk di gjë unë shef ti më ke thonë, unë të kum kallëzu. Qa më ka thonë doktori? A ti dha poret. Po mi dha. A mi. 23, po veç 20 më kanë metë se e kum ble një paqet cigare me 3. Që? Pse 10 litra këna? Qa të shinë konë shef? Po s'kom 10 shone me ta kthy tash. Ani je, moj, hajt, hajt se kusuritëm, ama një ulje që aty 5-30 për traktor. Merë ulën që ku e ki ulën Ani aty. për marrë një 3 a 4. Jo, 3 a 4 me 10 euro s'pi merr, 8 euro është copa. Sa o copa? 8 euro. Ani edhe një paqet cigare, po. Merri, ta marrë dhe i paqet cigare, hajt. Veç mos t'ja di braj se hurë më bën. Ja, unë nuk i kallëzoj, shef. Veç edhe ti nuk ban me ju kallëzu këtyne. Po si kallëzoj edhe çfarë të kallëzune se? Ani atë marrë ulën, shef. Merre ulën shlirë. Dy. Një! Ani. Hë shqiptari pa ta nxjerr dy fish për pi shtëpi e pi kështu, unë e një këtë dy. Pasha zotë dy ndërë i ka. E që vallaj kemi vjellë. Pa ta nxjerr, shpijet e shqiptarin në fund cilën. O, shef! Shef! S'ka urdhë heq e qeli vetën. O, shef! Ku është më nëre? Valla fort lopë është mu më thotë po vanosh kur me kohë s'vjen. Pasha shpirtin e nonës është kur ta qes pe pune në i ditë. Kur me kohë s'më vjen në orë të punës. O, shef! Pa thua o vaj pa lëmë. Po çfarë më rajtë zërë vënu edhe pa mutë. Ta fshish sa thorë shefi se se di çka po vanohet gjithë edhe aj. Fëmijë të vogël në kohë i mi ndrru, po s'di gjithë vanohet. Parë besot. Po, ka fol! Që dita pasha zotin që po vje para me jaj. Po! Po, të rinë si kyta që të përshëndetet shefi, ja? O, shef, a erdha? Ja, që shje? Mirë. Pse more shef po bëhesh lopë, po vanohesh gjithë në orë të punës? Ku në më në pitu lopë? Po ty shef lopë, se ti po vanohesh, hajde me kohë, kur nuk thëm lopë. Që po ta? 2026 e klena të zgjidhi fjalë që po flet se ka gja pa të shumë buhen 2025. Pse more shef? Qysh more pse? Nuk jem na qashtu bash intimitet që më më thonë ti mu e gjithë shka. Po shef, a e mësova. E mësova. Po ke rru pa bo, shef? Qa kum bo? Po ke bo pa rru. Jo më bo dhe? E pse shef? Qysh pse? E ke lëshu mjekrën, a? Qa po ta merr menja nga fër pse? Hajt, që? Po garant shef sa ta lëshojnë hallku mjekrën e ke lëshu vetë. E ju, ka fër për ata, po e kom lshu me pshtu gojnë. Qysh more shef me pshtu gojnë me mjekër, mos me t'nirët goja, a? Jo, Gafër. Po për shka? Qysh për çka? Ma herët sa se kom pos mjekrën kur falsha e disha mirë edhe i nisha, kështu me vesh të mi kanë thënë ta dhifsha gojnë. E tash pi që e kom lshu mjekrën, po ma bojnë ta dhifsha mjekrën, goja më ka pshtu, Gafër. A, shka s'din atë fort kopel je shefa. Çka je? Fort njeri mirë je, a i din kejt senet. A po hina mrena se e të shef bo me se një qipë- farë fryme ju më lanë sa ba po më dhem kryt diçka. Alo, është ja? Po shef, Shë, shë. hajde. Ha. Shef, a ke pushu hiç? O, lovo, jo hiç. Qysh kalove për vit të ri? Mirë, mo. A hongre keksa, smoka, shtapiqa, soka? Po, më krejt e kena hongër, po. Dhe qysh ja ka nisë ky farë viti si lodhë, si që me, me konë sen që të mujin e janarit, me gumë të lodhë që të kalendarit pa Shumë i gatë, shumë i gatë, shef, po edhe unë jam knaqë për vit të ri. Të një me qysh kalove, a kena i ka qa A, s'kum lënë në ven pa shëtit, shef. A jom konë në Malishevë, a jom konë në Lipjan, a jom konë në Kamenicë, a jom konë në Shtimje, në tana venet jom konë. Edhe në Shtime e kona? Po, Kështu ditë në qysh të kanë nalë atje? e dello konë si më konë të punu, shef. A në dillën e kona? Po. Që ata ke pështu të ze vallaj me të kanë hetu ata edhe me të gjëtë, qysh në gjëvën e. Te aty të veni, është tash në dhëmën numër 11. Ja, jom knaqë të shëtit, shef. Shef, o shef, para se, Orë Gafër. para se m'ja nis punës, dashta mi sqaru do sene me ty, se kur t'ja nisim punës, nuk kam qef me ndërpre, se unë jam i përpikt, shef. Çfarë sen është me sqaru o Gafër, sa e të thonë? A po të kujtohet shef aty para lokalit që u pat mi taku natën e vitit të ri? Po? A po të kujtohet që na pat e pajtu me të zëngone këtu para lokalit shef? Po? Do fjallë shef që na i pat e thonë, a po të kujtohet a jo? Po çfarë fjallë shë Gafër, se fjallë kom thonë shumë unë Allah ile, po që e të thonë? Ke folë shumë fjallë, po shef janë do fjallë që nuk harron atë. Cilat fjalë bre Gafor mos ma trollo me sabah trunin fol që të çapa dalë vëlla. A po të kujtohet do premtime që na i dha këto para lokalit? Mu edhe tezes Gane bashkë. Qa, çfarë premtime është vëlla? Fol more që të mos më plas. Shkoi dita. Që na tha shef ku m'ja blej ka një kerr të ri ty edhe tezes Gane. E çka tash Gafor? Tash a na i ke ble? Qysh ma na i ke ble, po vetë saj na him vetë unë kom thonë, mrena vitit 2026, unë kom thonë me një here. Jo, jo, mu s'më intereson, shef ke thonë vitin 2026, ku m'ja ble, bile më në me një janar jam konë te banesa, po s'mujsha me ta gjetë me ardh me marrë kerrin. Qysh me me një janar, dhe ti, oj, lëp. Po me një janar o 2026, o shef me një herë fillon. Po, po, Gafor, po 2026, është di me 31 dhjetor. Po, po, larg është atëherë, shef. Mrena qiti viti, unë fjalët e mija nuk e ha, e moj premtimin ja u blej kerret, po mos më lavë. Ana. T'ja për që ata e kija? Po, more shef, ti vetë na premtove, bile me taksi o dasht me orsët. O Gafor, Njëra unë jam mos ma trolla trunin se vetë se e këna nis punës, pi pushimi këmi njëre me kerri që kerri. Ta blej kerri mos më ladha burë, se marrova edhe unë me, me da undra. Që që shef, po ti shef undra, a? Qysh nuk shoh more undra, pse që pa dëkna unë e ty, budalla çka? Jo, jo, unë ku menu shef që veç na punëtor shofëm undra, pse ti shef, shef undra, a? Allah, hile, çka ke po? U as di bre Gafor, më kanë tek do farë undra, është diqysh. Po bëj pore shumë. Diqysh e kisha, e kisha qenë në një lokal tjetër, një, një servis, dikun që t'jetë në Çagllavicë, e kitë senet e reja, lokali i madh, vinçat e ri, s'di diqysh më ka vështirë kryt. Ki, edhe, edhe, shumë kisha po qef me më realizu që kjo undra. A e kish kanalin, shef? A? A e kish kanalin në undër aty lokali? Po se kum po unë në detoj, ashtu Gafor me kanale, me këtë veç, e pa isha undër që kum bo pore dhe kum qelë një servis të ri me këtë pajisjet e reja, këtë pi osni që. A po ma rrit që rrogën tash masi pas ke bo pare, shef? O Gafor, o undër kum po, s'pa tham që kum bo pare. A, kjo së për një menime. Jo, kum po undër që kum bo shumë pare dhe kum qelë një servis të ri. Edhe unë e shoh undra, shef. Çfarë ishe ti? U, qaj shoh ka njerë datës, s'bën mi kallëzu, veç do tjera, po t'i kallëzoj. Kohëve të fundit, shef, mu kanë tek do undra me tezen Gane, pisha. A ja nisë ti me këtë tezen Gane? A ndodh ty shef një me mi pa undrat me epizoda? Se për që dijën me epizoda isha undrat shef? Qysh me ka farë undra me epizoda, pa që jem të folë për filma këto as për seriala. Po pe di more shef për undra, po undrat isha me epizoda. Për shembull shef, pro me kompanjën 12 në epizod, sot kur shkoj me fjeq, aty e vazhdoj undrën, në epizod 13 jem. Ja, njeri më të çuditshëm unë hala po s'kam, po qysh qysh shihet më undra me epizoda, me vazhdu ti tjetrën natë ku e ke lënë gjysë, qysh mundet me kon kjo? Çfarë truni ki ti o burr? 18 megabajt se di çfarë truni shef, veç unë qashtu i shoh. Sot, për shembull, në natën më ndodh që ona te frigoriferi ha diçka e pi do rasoj, kur të kthena, apet që aty si të më zë gjumi e vazhdoj ëndrrën. As reklama s'ka, as kurgjë. Direkt lidhet. E ta, të, që, që tash ka këtë po me tezen Gane ëndrra, po? Po, me tezen Gane. Epizoda e 13, Po, sonte. shef, kur një me ajo që s'o ardhë në punë, shef? Nuk ka ardhë në punë se i ka lind nona. A peta që atëherë që i lindi? Që tash që ke shtatë zonë, që tash ka lind. Po, një me E po për... duhet minimu ajo nonës vet, atje mi najtë gati se bines, bines ka, dy, Po, për hajr, dy shef. djelë, po, hajr paç. A që shef mu më më lind binesh, për shembull, njonin një jep dikujna. Që, që po thu? Më më lind mu binesh, kur të martona me tezen Gane, njonin fëmija jep dikujna. Çka të vynë dy të njëjtë ashtë. Që je të thonë, Gafor, se s'po të marrë vesh, që je të thonë? O shef, që jeve të thonë, unë kur të martona me tezen Gane, më më lind dy djem njëjtë binesh, njonin një jep dikujna. Me burë njonin një jep dikujna, për çka me ja dhonë njonin dikujna? Po dy djem njëjtë, çka po të vynë ashtu, shef? Që dy djem njëjtë, çka po të vynë? Po dhe dy s'të vynë njëjtë, një më kon ndryshe, një ndryshe, si Black Friday po më një plus një gratis. Qysh bines kështu kur jam Black Friday, që e të thonë dhe burë? Po qashtu i bjen shef, një plus një gratis. Një e pagun, një të vjen... Hazër, fol. A po za, pa bines, po unë s'kam për Black Friday, e ta, që ata po i vi ka një, një e merr një, Po, një vjen... Po, shef. Që më qysh ma qitë këtë farë ideje në kur s'm ke shku me një, që ta bines, po unë s'kam për Black Friday, da ma. Po, më në Se shef, vjen një gratis. qashtu. Shë, shë. Po një djali mi që ka dy bines, tash s'pe di cili është ai Black Friday, cili është kështu që është. A i dyti zakonisht është. A ky i dyti është Po. gjithë Black Friday. Po, i pari është këtë original, ky i dyti është që të vjen fol. Te kisha fosi trunin të një dy javë me pushu më këto. Po kjo po shumë, unë është për vit ri, bë. Po, kum pushu në atë mënyrën tam, s'kum pushu që është si ti me qitë tru që se lodh për kur gjë. Ja, Allah, unë kom shetit jem kënaq. Që mërë të punojmë diçka, që mërë t'ja nisëm se marrë umërë. Se sa vora, se. Një më Pa, pas ka shku dita gati, e s'pja nisëm sot, pe bojmë pauzë, po shkojmë pe shpije. Qysh mërë pe bojmë pauza? Po, dhe pe bojmë pauzë, uni me shef. Qu, qu, qu më shumë shërdho. Yes. A mërë zët. Shka jeta drell, zdrell, drell, zdrell. Edhe këtë të pos punë me do bo dollë me da. Kur në një të mesëm nuk o zateta. Ja jam unë shumë i mesëm me këta tjeta i po binë ma trollavt nuk di. Gafur! O, shef! Poja, poja, s'ka. A, shef, a s'po din me ndreqa? Qysh be s'po di? Qa më thirre? Kthev qanena? Ka? Qanej. Qështu? Që të rri? Gërbao pak ose qështu i ndën do vena gërmuq. Rri qashtu veç pak. Pse, shef? A vë, që nalë tash, rrëdhë kështu, a vëtë, është, rrëdhë. Mira. Ullën për janë rënë, shef, a? Po më do këtë shqipkën me kësyrë, dhe i ku e ka nivelin e ullës. Qysh bes po ki ku e fshin shqipkën e më bëth tem pe fshina? Po normal se ku, mi, ku i keni lona të horna, ku i ke lona vlo? Po ku e di shef u konë vit i ri, ka pas muzikën, a kësy kanë hup krejt atë. E më pasin hup s'kam që të bëj, dikun do të me fshiun e me kësyrë të nivelin e ullës dhe i ku e ka. Po, po shef vesh mas jëm thirë, thash të veti dhe diçka shef. Qa po më vetë me tash gafër? Kesh të të vetë shef, mas pauzës, a muj me marrë dhe një orë pauzë? Qysh mas pauzës edhe një orë pauzë, gafër që e të thonë? Po, dhe se shef në pauzë, po më shkon koha të hongër bëki, tani mas pauzës, po më vynë edhe një pauzë shtesë. Qa po të vynë, gafër? A po të kujtohet shef që ju më patën hup një një herë këtu në kanal? Po? Edhe vothit e zuzgone. Edhe? Edhe me himi lyp tash mas pauze, jam i fort mas i të ha bok, e hi i lypit të dyja. Qa të kujtu tash me lyp, ku si ke lyp një ku, kishe i harrova të nga ndrejtë. Jo, të të mijat janë shef, po edhe të zhagonët gjina me hec me një vas shtrem, tha, kena fol një natë në snap dhe në dytë natës, tha, s'um hupi vothi, s'ëm begjoje po më dhimët. Një me. Po, shef. Gjysë ore mas pauze, as një minut ma shumë heq. Po. I gjete si gjete, nuk o kam interesant. Shumë je njeri mirë, shef, a faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty. Se jem të janë ndreqit kasetofon me CD, shef. Hajt pro krya, hajt që hajt zvanuet vjen e merë. Vesh telat kum ja lidh, se e kryta. Hajt lidhja. Dëshprem ku je, mërë më ke hup krejt. O, allo, e, a ca da për? Ajo mo dhe në ty më kallzu diçka e mëzitë, në së më mëzitë. Pse, çka u bo nona në sena? Nona mi, po, ka më shku në spital. Pse? Edhe ti, det, ka më shku në spital, më shku me bo operacion. Se ka më shku me nejtë zonën, në. A më knu, se ka më shku si fëmijën e me punu. Këta telat e zonit kemi ndreqa? Telat e zonit e pe këtë, e ka një tel që të, e që ka në altë e kop, e pe. Me nejtë në zonën. A një, ma si pas keme shku atje, apo ma kënon një kongë, se kur të shkojnë spital, ku me dita pështën, a s'pështën? A, cilën kongë do me ta knu ty, dafë? Ata që ma ke knu në lelete, gjithë që ma kënën, që se jam edhe mërzitshëm se gonja së ardhë në punë sot. A, cilën kongë ta knu, dafë? O, nisja cilën dush. A, nis? A, nis. Dikur kam pasu lumturi. E me ty një dashuni Unë një herë s'e gëzova këtë pranverë Aj le desnë këtë behar Pio gafur pi I ku gonja shkoj e t'la Me të në vetmi. A gone 700.000 nona që jam kollë krejt. A, më së më zë, dafër. E më zit, e, e më zit, ëne, ëne te për gonën, ëne ka s'ku bo pa qënë, zotë e ditë, e mi. O, dashnia ma e ronë se telat e zonit e shoh dëshpre. E solla bëhet mi, hajde, gëzua, gëzua. Ah, më në si dafër. Aj, e mi, flat, e mi, fat, kaka. A zek po me diçka dafër, maru, a ketë. Edhe mu shumë s'di çka u bo, në zemja është e nalë, po s'di çka u bo shumë. A, s'di e dhe la. Dhe s'po më kuqën diçka prej nxehtit. Qa është edhe mu? Ndek. O, e shef. Sa kësë të viti, sa u la zek. Po, prete nga for, prete. Po shef orë dëshprimit. Pe shobre, pe shobre, po shazohet të që. Ajda, mujtë. Jo, for të që shi. Si, si? Dëshprimi kyshe, ky shefi. Po, po, pe di. A, një. I shorë me punë, shef. Po shazot, jam ka dhonë zoti juve. Se? Se, më në shef. Ti ja di që je në orar të punës e ka for. Jo, pauzë ta shim. Kur dush ti e bë pauza çka? Po, shef, mrena ditës një orë pauzë, kur duhesh e bëjnë. Dhe Po zgjot ja një normal jo. Po, më në shef, pse? Ftoftë jo për jashtë më rëqurën me, me, me jofë në jërë majica. Edhe mu më dëk, po ta shumë nxehtë të në orë. Vesht më kanë kuqe, shef. Mu më në nxehtë minusa për jashtë, o ti. Zek, zek. S'di, shef, Zek, shumë zek, se. shumë po na vjen nxehtë ma rumë për nxehtë. Zek. A na shtëpi muzikës po kënën dëshprimi, apo na kënën edhe një? Na kënajt, që e konë? Kënaje një cëllën dush. A më më zitën, në. Ha? E më zitë. Për qa? Qa po thëtë? U mërzit shef se kish me shku në spital mi bo operacion telat e zonit. O ko me shku spital e ati det. Po? E shku me bo operacion këtë, telat e zonit. E ne o det, one e full mi, e knu, e koll, se ko me shku Shqipni one, dhe e poj. U i thash hajde ti ndreqi këto po s'po ko besim të one tani kënën ki me kënu tani manal në se kënën pa problem. E knu, që e ka hyp, nalë, që të e, që atë janë Qa katetet. pas ka me bo burë, se unë s'jam ka marrë. Telat e zonit pas kam i bo operacion mi ndreq shef. Për me full mirë tani, Me a? full Me full mirë, po. A full e knu, mi, e ketë, me knu, u, të nalë. Pa diçka, pa Velipoj ka me Po në Velipoj, shkon atje po nën verës, ky në sezon atje është. A ka shku në Velipoj atje, a sas, fora, a sa, a këni ata Shqipnis, që thojnë, Krem vaj plazhi letra bigjozja kullorja me qumësht të freskët lope. E këtë ka me shit atja? Po, ka me shit, po shitën, s'po mon pi zonit A, po, me po. fol mirë, e s'shkon i ndreq atje. A mo, a Tel. s'po më e pezon. E ne e stelin në këtë thap, e knu, e si cen ate, si të akullu e gjithë ditën. Akullu e, me best. Sa po dhe me shit diçka? Me shit zoll, po thot si ai far Muharremi nga Golemi edhe me shit atje sen. A kujtohet ty, a një rreme nga Golemi? Me magor, shef, që u shitit ka që haj... Qa një tupi bre burë? Që të so ke gjitha shef zyrin atë e pi, që kishte pru për vitit ri. Bu e ti hongë dres që sytë në zyre ke mos ta? Po, mërë që aty të dera? Antifriz është, o koli! Po, pesha që në zetë të marrë, shef, dishka. Po ju që ata kë këtë shekit ata i këta për mos më ngri. A, po ndash ma mirë tash nuk nërthë, ma dejmë pranverë heq. A, desa nisë, ënë për vepoj, autobusat për vepoj, ënë mo më nithë, hec. A zeg, e mirë. Edhe unë ve këtë dishka si gjelp, si jomël, s'disha që o bo shef, unë kështë veç mu. Zot, ja i bodol të antifrizin i tupi. Po, mërë shef, se kina pike edhe veç gjysëm. Tha ti nresh edhe telat e zonit të antifrizit i bëf rrëjk. Ha, se në ecë mu hec, mu kno, zalla, e zeg, oh, oh, A ti si vjet pa jokni A pja kënën edhe një, sa shefi këtë? Ja që se dhe kanë një pro. Më shkesh, keni pi di stash, pe. A po të pëlqen aty shef kjo? Ty vës dy ko keni pas kanë farë shije. Si jomël, di qysh. Kur antifriz nuk kom pi veç. Ha, mirë, A pja kënën shefit edhe një kongë, se edhe ki ko qef me A, ja të mu. knu me citelia në, në kongë. Kënaja një. Hajde, se pak nej. Hajde. E në katerone po më shtane buria. Ngoshtë shrove Hasan Fazilia. Ngoshtë shrove Hasan Fazilia. E kanë me lu do derte të këqia. Ami, s'kova në dafa. Ti që shë pa të amë... Dëshpërimi se. Dëspem e ka. A, qysh? Dëspem. Dëshpërimi integrali o ky. Jo, ti ma, ma shumë të kesh flajt dështim me snejse. A, dëspem ma ka lonë, do sa më vonë. Po edhe dëshprimin se ki ke se i dëshprum dukesh A, këtu. dëshprim. No, A. kur shkojsh taj doktori për telat zonit. A. Kallzoj thuj mu mu ka prish veç teli fulnit, thuj se të këndimit e kam mirë. O, Mos... e den, o, e den, e den, o, e den. Krejt me qa çmim i shkojnë o shef, me qa çmim ja bën krejt. Po do që mos ta prek këtë telin e këndimit se këto mirë e ki. O, pe, kës mu këtë telin e këndimit, ne e që edhe në këtë natë e kam, në vesë, dhe ma Qa më vesën. bërë? E kam vesën ma poshtë, as më ma cu ma natë, pak, që së Veshin diçka po thas shef, asën s'pe kuptoj. Dafor, skova në, sku ko më skëtri spital, se e tri det, më bo gati, më sku me pekta. Inshallah pështën në E dëshpërim. solla, e ti më se më zë, po të zëngone, hajde të nga bës. Konsues. Ule Të shef. dafër, Tëng dëshpërim. të Gjena shef kish mu bo operacion. Valla, e këti çfarë na po, kjo kam ja kput këtë telat që ky me të fol më heq. Jo. As me të knu më. I kanë ashta telat e fortë të ditës shef. Çfarë më kam janë gjitha telat kinës mas tri ditë e këputën. Ulo shef pak, ulo. Po ulna bre gafor, po. Marova. Se çka ki shef? Se dy ditë një vesh kum tranaj. E, ku, ku, kur s'ka men, njeri, kur je budall, që është të dhem, normal që të dhem veshka. Pse shef? Pse që ashtu, se jam lëp. Para tri jove bre mlot kenirit, 22.000 euro mi a shit veshken, t'ja kisha shit atëhere, tash ati kish dhimt veshka, t'ja i- ish përboll me dhimtën, unë e kisha bo pare, po kur shki men, po i thoj, kur s'ta jep ai nal këta poshtë më nëme bëdi ova. E mojta 22.000 euro shef ti pas ka dhona. 22.000 euro. Të pas ka dhonë çmim të mirë. Që ashtu po shkojnë, tha. Ani pse s'ja jep që ta kisha dhona atë tokën, ta kisha shit që e kam atë me shit. Qëllën. Atë mëre të shtëpia jem. U, ata tokën që do ishim me shit me ble kerra. Po mëre shef. A ka heq? Po janë, janë shef, një 60 ori do të më konë. E ka sa pesheta qysha. Ja, për çmim shef s'muj me të kallzu pi këtuit, hajde këshyre një herë venin, apo të pëlqen, a çka po do, këtë tani ja bojmë diqysh. E ku është ai farë veni? Që atje e shkoj me këshyrëm, qëjën e të veni, e këshyrëm edhe e shef vetë. Pa, mos ma shet shtrejt se se blej. Jo, bre, ty nuk ta shes shtrejt o shef, se në veshty të kam. E këshyrëm bre gafore, këshyrëm. A shkoj me këshyrëm? Shkojmë bre. Po qu, hajde shkojmë, se atë se po më diçka- thirin për dit, unë muj me shita nesër, po po kam qef ty me ta shit. Po thua? Po, mëre shef. Haj shkojna me njerë se edhe ashtu kështu kam havene as punë nuk po ka njerë as kur zë sa së orë diku shkojna tek. Apo të vjen zhek ty shef, bre? Ju, valla unë u mërdhina. Ja, shumë zhek u bo me këta farsokat. Mora antifrezi e të piku mos me to zhek, oj, gjo. Po se kom ditë, shefën kom menu që langje që ka të prupi vitit të ri, jo. Shkreti. Nale, shef, që që tu është toka. Ha? Që tu është toka, nale. Ku? Që që kjo ndjoth. Aha. Shime, që ashtë? Hajde këshyro. Ka i bjeno ka për? Knej, shef. Hajde shkojmë këshyro. Që kjo është shef toka, po të pëlqen. Veni mirë është shumë këto, shef, këtu shkon flau ky ven. Mruna nuk me di ka qysh si tek sakt ka ki. Po që atje pi rrugës, ka që atë thejra shef, qështu drejt e në fund, që atje te që ajo dardha, te ajo kumla atje poshtë, qështu që ky veni si ka trur që po duket. Apo të pëlqen? Jo, jo, këtu ka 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 lueç këtu. Shumë veni mirë, e lypin shumë bilon vjet për pak në ke kum shit, shef. Kujna kush të lutë ja qysh. Njoni ka pas me qelë një farë fabrike, Tej qëtu, fabrik me qelë tegla, me prodhu tegla, shef. Fabrik tegla dhe ke me qelë qëtë. Po, qëtu, dej qëtu, e knej me bo fabrikën tjetër, fabrik të kapakave, tegla, qa i mshel. Ja, një pse se murë? Nuk e murë se te këto ke mirë plani, knej shef kur e kam porosit atë maqinën për Japonisë, mi apru atën të kapakave, të orë të e pru pi detit, aty nëpër deti, te ngushtica Gjibraltarit, u fundos ajo anija dhe ka maqina ka ra aty poshtë. N'deti u met. Ku n'deti? Te ngushtica Gjibraltarit që është 14 km e ngushta, që aty ka zatet anija edhe u fundos. Edhe u prish pazari shef ai. Qa i pat me morë, no? Këtë more kena godit vesh ka pas më ma bo pagesën, po e qysh me bo tash pa kapaka teglat nuk shkojnë edhe u prish pazari. Nuk mujta m'ja shit. Hirna pak premi. Çka po do këty, a po të pëlqen veni? Mu po më pëlqen, po... Bilëm edhe bunarin e ka pas shef para lufte, po na kanë kallë shki tash nuk u mu. Qa kanë kallë shkit? Bunarin e ka pas aty në fund. E këtë tokë tash po do këtë batall Gafur, a keni punu në herën këtë tokë, a keni mjellë në sen në herë, diçka? Po, more shef, kjo tokë është shumë pjellore, shef. Na para lufte edhe oriz kena mjellë këto, u bëjke orizi kokra na, me një valë u zike, shef. Edhe kikirika u kone mjellë sa t'je ka fundi. Qysh bre, oriz që të keni mjellë u bëjke orizi, a? Po, more shef këto, u bëjke orizi dej këto, bilëm me kombaj e karshëm shef këto, bëhet shumë ven i mirë është. U deshke me, me dorë me korrë orizin m'ja çu kombajin, në barë m'ja hek grunin, atë farë kokrën, se shumë ven i mirë këto shef. Gafur për oriz, hiç s'mu ma merr menja, je ka ma bën ti mu interesant, se orizi e lyp nuj, unë bodall nuk jam i kom pa në Kinë atje që mbjellin orizin, për grun e kallamoq nashta, po unë e di që e ki me shit, e ti tash duhet me hongër mut me, me, me i bo interesant, për me, me mshti mu me ble. Unë se kam njet me mjell të kurgjë. E kam njet një fabrik me qelë. A po do këna që po të rrej more shefën a? Po kur të kom rrejt? Orizi që tu u bëjke, ndesh i bardh, ndesh i kuq, ndesh si për të më lëriz, fotografiat e shpia i kam shef që dush, ti bi, bardh e zi janë, i këshyrë oriz kur ka pas që të. Ju bëjke ne kokra, more shef. Në rregull, e veç po më po më intereson mua, sa sa ori tha janë? Një 60 janë. Ka sova qysha. 327 euro orit, për ty. Qata, qata 7 pse? 7 për taksi, shef, për autobus. Qëre? 60 ori? Të quhet në Ka 300 ori. Jo, jo, 325 e kum pas, po s'jap kum dhonë. Po më shqyrë me mua, më ki shef ajo, burr. T'ja po këshyrë me ma një mua, po të një edhe unë e ty. Ka 300 fiks, që? Që dorën t'ja bojnë për hajrë. Preje. Preje Gafur. Jo, se kom skalperin, shef, qa me pri? Pazarin bre me pre, se s'ki me pre me skalper këtu kurgjë. So? 300. Ja, ja, lirë, shef. Qysh be lirë 300 o burr? 60 ori, po thu 6 here 3, 17. 6 here 3, 16, 17 po mi jep ti, a? Edhe 1000 po t'i dho kështu se 16 normal, po, bojmë, po. 6 here 3, 16, 1000 po mi jep kështu po, pi shpije. Unë edhe unë po du me kallzu vetëm pak. Për e, shef, për hajr, shef, e gëzosh. E gëzosh. Që kënej tela ti pas ka tash vesh, ka, ka, po do ka me thurë dhe kënina. Po, shef. E, dhe u kry kjo punë. A po të pëlqen toka? Shumë, shumë veni i fort. Vesh mos ta din nona, si ta din nona këtë punë, kjo prishet pazari. Mos gabo me bu me zonë. Jo, jo, më, ja shti mos fol, pro. Vesh kjo punë shef, le t'jetë vesh në mes neve dyve, mos gabo mi kallzu në kujna. Se mu paret po më vynë tash mi ble të zëzgane, thajt m'ja ndreq, vetllat m'ja bo tatu, qërpe ku m'ja ngjit, ku mi ble dimija i elektarit, asin e halka, mu bo gati për fejesë shef. S'kom nevojë në Gafur me fol me kërkan. Pazarin e këna pona, na jem të rritun të mëdhej, nuk kam nevojë me fol me kërkan. Po as ti mos fol. Dhe t'jetë mes neve që kjo punë, ti që e sporet në trak, në çka bëjnë me to ka problemi jemi. Me bo nona me dit qëtë punë, kryt më hek më shef. Edhe ti jetë pa punëtor, Nona jet pa djalë, ganja jet pa burr, po jesin shumë minusa këto shef. Ne kërkan hiç, se kena një, se kena bo, këtë muhabet. E parët një me mi qetë në banka, mi jem në dora, mi jetë e lokali. Qysh kish qefën e parët i kam bankë, unë mi nxirë mi t'i dhonë kesh. Qklek, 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 t'i nxirë. E bojnë për hajrë. Aj të këshyri aty në kerr ka shkojmë në veshefën një me më ka rrok barki, a, a, a të shkoj ta kry nevojnë se më rroki barki. Për çka të rroki barki? Si e kom pija që ata antifriz, diçka ma rrova, veç jam të shtrëngu, tash mos e bën në pazarin, po shkoj shef shpejt, a? Ku po shkon? Po, po shkoj me kry nevojën, e ku me bo shef? Qysh? Ku me bo këtu? Qysh me ku me bo, po t'ja peshe, ku dush bëne? Ku dush, ku dush, shef, a? Po më shen një kush mëre? Po çfarë pune bëre njëri gjallë, s'po livrit ka bëhe, çka bëne ku dush? Po, Ta hunë dresë që atë barë Shkova. Me, me 300 euro luhet, shkone këta kanë një mije krypi këtu. Ku farë veni fort, që ku veç na foki shkon ky shkret, po që shëmron hi se mund atë ka që është A, shef, u shlirova se kishtë të marua. A, bona i shkri. Po, e bona. Allah hile bash, po më intereson me ditë ku e bona. Që aty mëre shef? Ku që aty? Që aty në kerr e bona. Ku? Në kerr. Qysh mëre në kerr, je normal ti? Pse mëre shef? Qysh? Je dhe në kerr? Po. Me që shkujnë mëre në tash? Me ke po t'jam tha ku dush bëne, qa pi hanë tash fjalët e tua. Atë veta ku me bo ku dush, edhe në kerr ku dush. Po të une ku dush, për që sajnë në thash mëre në kerr? Ja, se di tash e mësova tash. Me, me që shkujnë më qysh më edhe në kerr? Aj se për ma se kum bo shef kur gjoso. Je më normal ti me tash e titër e mutin tash, po është e përpjet aty. Po një be shef mos u nxej se na ulëm për para në aty për ma se kum bo në kese, ka të shkojmë veç e qeli xhamin, e gjuj edhe kur gjë s'bohet. Hajde bre, hajde shkujnë në qyrë që ke bo bre zërë. Po gjaftof shefa. Ku? Heshe. Ka pet kese lidhe e gryke farë se na plase. Edhe veç e qelë xhamin e sillë, për, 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 një në ora gjuje një kënë. Lidhe mirë. Hu, kush a pas ke boti? Nesë shef. Ku po të rëke braj farë barku ty? Po më rrokë shefa e s'të vetë kur të vjen. O, zëtë. Veç e sillë tash, fiu. Po dhe dhe fiu e në ora. E gjuj. Edhe me që kirë, me lo me nërë Si edhe që aty për para ka ven. A të pëlqej toka shef? Toka shumë e mirë e burë, po. Uh, me edhe i me pazorin kerr. Haris? Po e së po e? Po e së Qa është kjo? A jetu e po qëto? Po më shtej be babë, s'fota qa me bu? S'fota qa me bu? Po de? A të kom thonë 100 vjere mo aty? Që ku e ke pos ma poshtë atje? Mu, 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 gjuj, mu. Mu, Po shef, po shef! Mu, mëre, mu, mu. Se mëre perri, mëre shef që është Qysh pse perri? e ndalushme me konventa ndërkombëtare mi rreth minë, shef. Një me, E pse qa ka bo që perri? që të kallëzej që tash që ka bune. Nuk Që ban kjo shef, është e ne. ndalushme që kjo. Nuk ban se gjinashe. Këqyre. Këqyre. Ku, ku. Jo, ti shef, s'pas ke pas faj. Mo, ma që ne. Mu, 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 mëre, mu, mu. Dil mëre jashtë. Shurë që i kes. Në kanal ka shku aty ma ka zhyt kanalin. Hajde, unë që jëmë tranu, po ti qa fote? Po veç ta nimova ty o shef. Aty është vothi të zëzgone ka mujt m'ja ndrysh ka të të jap shurë. Pse nuk e ka dukat vothin, a? Po se di veç aty kur ja ka lëshu ka mujt m'ja pri shef. Kam mshile atë kanal aty, mshile mos të sheh kush. Ha. Që vallonin e bona, tash veç edhe kerri ka met me ble shefi. Edhe du m'ja kajt nonën fukarallakit si vjet. Ani kur dali këta ta hypi të zëngone për para aty të rak e të shetitëm. Kena mu knaqa, qërë, valla unë njeri. O, shef! Kur ti jap gaz vesh është drrrr, drrrr, drrrr. Shumë i ri, a? Thash t'ja nimoj pak shefi se gjina ta kursej se krizë u bu. O, shef! Qërësi, Fala ka for, qa pa dan? Hajde, hajde! Qa po do bre? Hajde, shef! A po të kujtohet, shef, që ke thonë me na ble si vjet kerret? A, po ta do, do më ma lodhë, bëtha me këto kerre tash, po. Preta burë se ko ku? Po, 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 shef, thash ta nimoj pak si vjet. Qa po ma nimon? Vallani, shef, e bona, tash vesh kerrin ma blin. Qysh vallanin e bona veç kerrin ma blin, që e të fole, po. Vallanin e kam vesh kerrin ma blin, tash vallanin mos ja merr hiç, tash të kursej ty pak. Po kur të blej kerrin, ai vjen me gjithë vallan të vetë, bre. Ja, thi vallanin e ka hekja, ti hek një 50 euro. Kush ti hek 50 euro, bre? Ata ku e blin kerrin. Po e ka mëre të vetin, pse mos me lo me të vetin, mëre? Po, edhe unë e kam. E pse, qa, qa po do me këto? A ti kerrit kur të ma blesh, tani janë gjez, vallonin e kam. E pse më burë mos me ja lon vallonin e vetë kerrit? Po jo, mërë shef, ky i kish kejt pulla këtu m'ja lëshu zonin, m'ja nal, m'ja qil telefonin, krejt këtu pas shyrit m'ja qu për pjetë, aj ku me di çfarë jam qëlla nuk ja di tabiatin vallanit hujën e shef. Që qa po thënë? Bolle shumë e budallën e kom zatë që si budalle, si ti, hala nuk më ka bo vakia. Unë e ta bi kerrin kompletin tash ndroje vallonin, dash mos janë rrë tani. Valla, fort hanë mot ky shefi. Unë më nona m'ja një mu budallës, a i shkon veç sharrosa ma fellë. Hajta dy vallona dhe le t'i ketë!